Një anketim i barometrit të Ballkanit tregon se gjendja e ekonomisë në familjet shqiptare po përkeqësohet nga viti në vit dhe se me qeverinë e Edi Ramës, 1/3 e shqiptarëve nuk mund të mbyllin dot muajin. Thënë ndryshe, 31% e familjeve në Shqipëri nuk sigurojnë dot bukën e përditshme, veshjet dhe nevojat bazë. Asnjë nga vendet e tjera në rajon nuk ka këtë nivel skamjeje, e cila për Shqipërinë është gati 2 herë më e lartë se mesatarja e rajonit. Çfarë bën dhe më të rëndë gjendjen është përkeqësimi i ekonomisë familjare dhe rritja e frikshme e numrit të familjeve që nuk përballojnë dot nevojat bazë për jetën. Treguesi i rritjes së varfërisë dhe skamjes është simboli i qeverisë së Edi Ramës. Brenda 12 muajsh, ata që nuk kanë bukë të hanë apo të sigurojnë veshje për fëmijët e tyre është rritur në 6%.